Analisti Sadrin Ramabaj ishte këtë të hënë i ftuar në një intervistë kur foli rreth takimit që Albin Kurti po i dëmbaj me përfaqësues të opozitës në Kosovë. Ramabaj tha se ka një mjenjë një arsye se pse Kurti do të bisedojë me politikanët e përgjithshëm të opozitës. Ai tha se situata në të cilën ndodhet Kosova ka nevojë për një unitet të veçantë politik, ndërsa shtoi se siguria është një çështje e cila gjithashtu duhet diskutuar. Ai duan të merre masa në javët në vijim. Ka një mjenjë arsye për të thirrur opozitën për të takuar me politikanët e përgjithshëm, qofshin ata të opozitës parlamentare apo jo. Situata të cilën po kalon Kosova ka nevojë për një unitet të veçantë politik. Fakti që legjislatura ka ngecur apo dhe një varg ligjësh që nënkupton marrëveshjen ndërkombëtare duhet të votohen nga një shumicë absolute. Është shumë e qartë se asnjë qeveri në një legjislaturë të tillë parlamentare nuk do të arritë të bëjë të tillë. Kur dëmtohet Kosova jo thjesht në rrafshin financiar, duhet mos vetuar disa ligje në këtë sferë, por edhe në rrafshin material. Kjo është një nga temat që na tregon se si mund të dilet nga kjo situatë. Meqë Partia Demokratike ka treguar se nuk do të votojë asnjë ligj, temat e tjera do të duhet të kenë të bëjnë me sigurinë dhe për masat që duhet të merren në javët në vijim, tha Sadri Ramabaja.